ajo që ka thënë, i rikthehem prap argumentit parë, domethënë raporti i Departamentit Amerikan Shtetit thotë atë që themi ne, por çështja është si do ta zgjidhim, se Departamenti Amerikan Shtetit konstaton po nuk zgjidh. Është vërtet? Dhe kam edhe një gjë me Klevisin, raportet dhe ambasadat kanë pasur gjithmonë diferencë në qendrimin e tyre. Ambasada është diplomaci këtu, kurse Departamenti Amerikan Shtetit edhe në kod Berishës, edhe në kod Nanos, edhe në kod Ramës. Ka më qendrime shumë më tashmë se çma në ambasadë. Ka pasur kur një mungesë pas gjithmonë sepse për herë të parë ne kemi një ambasadore e cila reagon për çdo gjë, edhe për ku diun, edhe për një aksident. Unë mendoj ndryshe. Unë mendoj që në Gafirin se mendoj ndryshe. Fal, Ervin vetëm diçka për batutën e ambasadës. Mendoj që raporti i Departamentit Amerikan Shtetit mbështetet pikërisht në informacionin edhe kablogramet që çon ambasada. Se ta dike procedurë, them. Se çfarë qëndrimi ambasadorja nga pikpamja publike është një histori tjetër, se çfarë raporti është dërguar. Ka raport diplomatik më në kablogramë është histori tjetër pastaj. Ato kanë 3-4 burime, midis tyre është ambasada sigurisht. Nuk është agjenci të inteligjencës. Nuk është nxjerr. Ka njerëz të ndryshëm që nuk varen fare nga ambasadorja, siç është konsulli jon për shembull që varet nga Ministria e Brendshme, ajo varet nga Ministria e Jashtme. Kanë dy gjëra vetë ndryshme. Ka disa burime pra nuk kanë një burim. Por midis tyre është edhe vetë ambasada. Po ama ti jemi këtu ka pas gjithmonë diferencë. Midis dashit edhe ambasadorit nuk përgjithsisht flasë dhe mbrojtës po dëgjojmë nga agjencia e inteligjencës jo nga ambasada vetëm nga agjencia e inteligjencës forma të ndryshme sulmi tash dëgjojmë edhe mbrojtjen kjo s'është sulm është çohësh faktet nuk është po pra tani është gjë tjetër do të shohësh nuk ka dy shtete të bashkuara ka një të bashkuar shtetet e bashkuara të Amerikës pra është i njëjti qendrim dhe jam dakord me zotin Dyrnjaje që këto raporte fillojnë, adresohen dhe përpilohen nga ambasadat respektive dhe ambasadat gjithmonë flasin zë Departamentit të Shtetit dhe nuk duhet bëjmë të diversionin kur na pëlqen diçka themi që e ka ambasada kur s'na pëlqen e ka Departamenti i Shtetit. Pra është një qëndrim i unifikuar. Ka folur Departamenti i Shtetit në vend që dhe s'ka çaflet me ambasadën këtë pikë dhe tjetra është kryer para dhe flet për një vit përpara Departamenti i Shtetit, pra nuk ka të bëjë me këtë fushatë elektorale. Mos harrojmë që ndryshimi i pagës minimale ka ndodhur në mënyrë të vazhdueshme. Jo më prakë zgjedhjeve. Më tepër, ka ndodhur para 6 muajsh, nuk është ka ndodhur para zgjedhjeve. Dhe ky raport flet për 2022-shin, nuk flet për 2023-shin. Po më ka ndodhur në 2021-shin, ka ndodhur, unë po them, unë nuk e marr vetëm i vit. Ngrihen tani dhe se korrupsioni nuk ka ndodhur vetëm i vit. Ju dëgjova më burr, ta bëj edhe unë këtë timë. Se kanë përpara. Ndjes. Të thuash i qeverit pse po tregojmë politike dhe elektorale është në vetë nonsens. Qeverit vin aty për proceseve elektorale, janë politike, patjetër do bëjnë dhe politikë. Dhe në vetvete. Ndryshon ligjin. Se ke që ndalohet përdorimi taksimi, parave publike në pranë fushatës. Një politike majt është politike, është elektorale, ne kemi të bërë këtë të qartë dhe se nuk do bëjmë debat për taksat, po. Po ju pra, themi dhe, debat për taksat e kam. Nuk po them pra, më mora si shembull, tash më lejoni të marroj tre fjali jo, nga fillimi. Fjalitë të marrosh pra, vetëm mos i themi. Po ju pra, dhe rritja e rrogave është një format politik. Dhe ti thua se pse bëri politik qeveria me këtë? S'mduket. Nuk kam ku rritje të rrogave, nuk rritën para zgjedhjeve. Ka bërë politik, po, i ka rritur politikisht. Nuk i ka rritur para zgjedhjeve, do të rrisë edhe para zgjedhjeve, nuk mund thuhet që në çdo vend të botës edhe ndodhin lëvizje të tjera para zgjedhore. Megjithatë është indeksuar dhe ka 2-3 herë që janë bërë rritje e rrogës minimale. Sepse këtë herë u bë pikërisht qëllon 2 muaj para zgjedhjeve, edhe e ka bërë para zgjedhjeve. Bushati, gjithsesi, vim tek thelbi çështë. Korrupsioni është e pranishëm në gjithë anëgët e nivelit të qeverisë, përfshin prokurimin publik. Zgjedhjet përgjithsisht ishin të organizuar mirë, partia në pushtet siguroi avantazhe të rëndësishme nga fakti të qenit të pushtetit saj. Pra, është favorizuar nga kontrolli në administratat vendore, keq përdorimi i burimeve administrative. Kjo ka qenë gjithmonë një çështje në Shqipëri, pra përdorimi i aseteve të shtetit, pra që nga zyra, makina, karburanti, letra etj etj. Është një problem që ne kemi pasur në Shqipëri historikisht, me sa duket nuk e kemi adresuar akoma. Një diçka të tillë mund ta. Kjo blerë votash në raport. Jo, blerë votash. Atëherë kurse aty jo, kjo thot për majorancën. Kurse te pjesa e blerës së votave thot parti politike dhe nuk e thot që është majoranca. Pra ka një nda. Po nga pushteti vendos. Se nuk e blen opozita? Është me de facto që nuk e blen opozita. Ja më ta japun provën. Thot nga pushteti vendos, të lutem lexoja pak. Pushteti vendos 61 bashkimi keni ju për me çketa që unë do them timen do thuash tonë më lejo. Jo, jo, po jo kot tash. Ai thot pushteti vendos, 61 bashkimi 60 keni ju. Që nga një krah
ka bërë raport për Shkodrën. Nuk e pranon departamentin e shtetit kur vendos për Sali Berisha non grata dhe nuk e quan. Tani i quan çdo gjë. Pra, ti e merr si dy qenie të ndryshme. Njëri dëgjon sa shkotu për argumentet tua. Jam të tuat. Jo, jo, po themi kod, po shteti vendor, tot ajo po ta lexojmë siç është. Pushteti vendor, tot pushtet vendor, 61 bashki 60 i keti. Siç e ka pushteti vendor të administrat, ku ka opozita administrat? Ku ka opozita administrat? Ku ka? Atë po thot pra. Atë po them dhe unë. Po ku ka opozita administrat? Kurse po blerjen e zgjedhjeve, nuk thot partitë politike. Dhe kush blen zgjedhjen në Shqipëri? Presioni politik ndaj drejtësisë, pika tjetër. Në fakt drejtësia është e para. Atëherë, po lexoj shumica përfitoi nga mbulimi pozitiv i institucioneve shtetërore në media, favorizuar nga media, e tham, favorizuar nga pushteti lokal, si dhe nga pretendimet e besueshme për blerje të përhapura të votave nga partitë politike. Politike, jo majoranca pra. Kur është majoranca se thot, kurse aty nuk kjo do të thot me rregull treshi që LSI-a nuk blen vota. Apo një kandidat në PD në diku s'ka blen votat. Ta mbaroj, se është e njëjta fjali, nxjerrjen dhe përdorimin e palishëm të zëdhënave të ndjeshme personale. Tjetër gjë. Është një fjali ajo. Nuk është tjetër. Po jemi në një kontekst. Një fjali mund të ketë katër dimensione. Unë po flas për marrë me radhë. Tani nuk do të jemi ministrin aty. Tani jemi edhe më keq. Nuk e thotë që është majoranca. Se kryeministri tha, keni parë që kemi parë ministrin. Tash si një e pesta, më takon dhe mua të marr një pestën. Po mirë pra tash, unë do të them atë timen, se sa sakt po e them, na gjykojnë dhe votohemi për këtë punë. Tashi unë nuk jam këtu që të thotë e ke gabim këtë. Unë kështu e mendoj. Jo, nuk ka fare. Ka thotë se punë vetëm. Po dakor, por më lejoni të marrë tre fjalë nga fillimi deri në fund. E para nuk thash se ke gabim, të thash vetëm i fakt. Po ja fut kot. Jo, jo, nuk thash po ja fut kot. Jo, jo, nuk thash po ja fut kot. Një sekond. Të thash. Po mirë, e lëm pra, më le ta mbaroj. Unë nuk e lëm njeriu pra. Unë referoj gabim. Unë flet, dakor. Ti duhet të shkonë ta jeri të më lërë të mbaroj, s'po e mbaron. Unë mbaroj ti. Etim, jo, fushati ka drejt, duke qenë ignorant, vetëm për të qenë ignorant. Është fair kjo dashje, çfarë lidhje kam unë me këtë diskutim? Të dëgjojmë fushatin. Et, Michel Merkur. Është pak që është e vështirë si çështje, mos m'lini edhe të flas pastaj kot që kam ardh. Tash është e vështirë, unë thash. Kjo është betejë e vështirë, se ti shtashu do kishte dalë dikush të fliste, po keni të parë që po flet. Po le ta thot dy fjalë, tash të lutem. Është e vështirë, pranova, s'është nga ato rozët e të mirët, ka dhe dy vjet pauzë, kuptushëm s'ka qenë as opozita, s'ekziston opozita, majoranca mund ta ketë rëndu pak dorën, ta pranojmë këtë tashi. Po të vinte kjo çështje. Ja, edhe këto, kështu që na bëni tani se s'ekziston opozita, s'ekziston kjo. Po pse duhet ta mbrosh se s'bën tjetër? Që s'di ka këtë tjetër, pëse duhet të abrosh të zëtë? Se ledzor, kura i thot zëtëri që të mbrështi? Kura i thot korupcion po, blerje vote po, cënimi liris media, po ti pëse do duhet të mbrosh me se zbën atë pun? Po që shkjo? Po jore, se zdo shajmë gjithë shkatë. Ti thua që kjo këshu është, po unë duhet të mbroj tani. Kjo raport, po t'ishte bërë, kjo raport, po t'ishte bërë nga Departamenti Shtetit, për administratën e Trumpit, në periudën e Trumpit, mund t'ishte edhe më i zi, dhe mund t'ketë raste tilla, vëzhguse në zgjedhjet e Francës nuk u lejuan të OSBE-s dhe Odirit. Në Francë, që është pjesë e Këshillit të Evropës, nuk u lejuan. Tani, ka ndikime politike, po ka ndikime politike. Ajo e blerjes votave nuk e thotë që është majoranca. Pjesa që ka ndërhyrë administrata, ne kemi parë shpesh herat të që të ndodhi. Dhe administrata mund tjetë politizuar, ka pjesë të politizuar, nuk është e gjitha e politizuar, dhe ka ndërhyrë dhe administrata, dakord, kurse blerja e votës nuk ndikon. Aty thot zgjedhjet ishin të lira dhe të ndershme, nuk ndryshon rezultati. Ama që të organizuara mirë pra, po këtë pra është tani. Partia në pushtet siguroi avantazhe të rëndësishme nga fakti që në pushtet e rendi çfarë avantazhe. Ose avantazhet partisë në pushtet ja lan gjithë krahun opozita që u tërhoq, doli nga parlamenti, doli. Po pse duhet të favorizojmë? Ne duhet, Partia Socialiste duhet bëjë dhe opozitën brenda vetes dhe mos përfitoj deri në fund nga pushteti. Po pra po e pranoj atë të çat të themë shumë. Po e pranoj. Rama vjen se ishim ne në zgjedhje. Një keq përdorim mund të jetë edhe në një vend tjetër të botës, një ministër kur merr makinën e ministrisë dhe shkon bën fushat në çdo vend botë dhe që ajde ndaje ku duhet i zbresi makinës ai dhe t'i kin këmb deri ke zona elektorale. Tashi politika politike është, se po themi, pse bën fushat ai? Ministri gjithkohon do bëj fushat. Se njëri politik është. Tashi kemi edhe më katolik se papa në këtë pikë për shembull. E ka përfundet e rindërtimit. Ç'është kjo që i jepen shtëpia tani, kanë 4 vjet që presin dhe këta japin shtëpia tani 4 muaj para zgjedhjeve. Ç'është kjo që ka 10 vjet nuk rriten rrogat, nuk rriten pensionet dhe rriten automatikisht një 40%. Po si arrit tani? Një sekond, një sekond. Historikisht asnjë cent përkundrazi në krahasim me 2013 dhe ti duhet ta dish më mirë se sa un, po të fusësh inflacionin, janë ulur.
Po të fusësh inflacionin, janë ulur, dhe ti e di më mirë se sa mua. Inflacioni një vit ka, se deri tani nuk ka qenë, ka qenë në kontrol inflacionin. Tani, ta flasin për përdorimin, për përdorimin e resurseve, nuk e kanë fjalën, nuk e kanë fjalën për makinën. Nuk e kanë fjalën për makinën që ka marrë dhe ka shkuar në fushatë. Kanë fjalën për fondet për rindërtimin, që i keni dhënë shtëpit në prag fushatë dhe ne i kemi denoncuar. Kur flasin për atë, janë vetëm në prag fushatë. Po, kur flasin, i kemi denoncuar, i keni publike. Dhe nuk lejohet, dhe nuk lejohet të fusësh ti në shtëpi një zonë të tërë ditën që ti ke zgjedhje. E dyta, po ti lëm ata atë derisa e kanë fjalën prap administratën kur ne denoncojmë për shembull i shefin e emergjencave, kur ne denoncojmë që ky është në fushat në Lushnjë me 6 mars nuk u mor ndonjë masë. Ka fjalën për këto, këto janë shefat, janë drejtorët, të cilët edhe sot që flasim ne mund t'i marrësh me drejtorët tatimesh dhe me gjithë pavarësisht se kanë dhënë dorëheqjen atje dhe nuk e bëjnë publike që kanë dhënë dorëheqjen, vetëm që mos i përgjigjen spakut nesër. Dhe pas taj do të rikthehen prapë atje. Një kryetar bashkie keni në Shkodër. Edhe ai me të drejtë del buz, del në kraca liberishës dhe bën fushatë. Të edhe mos bëj fushatë atje në fondë publike. Edhe kur ndodhe një lloj përmbytje atje në kranën e liberishës. Drejtori i tatimeve nuk ka fare. Do ta bëj ajo, s'ka çfarë bën. Drejtori i tatimeve, themi do bëjmë politikë, zgjedhur politikë. Drejtori i tatimeve për shembull, po marrim një shembull, drejtori i tatimeve nuk ka pse bën fushatë për Erion Velian. S'ka fare pse të bëj fushatë. Nuk ka bër fushatë drejtori. Ke gjithë drejtorat, edhe drejtorat e qeverisë dhe drejtorat e bashkisë, të gjithë drejtorat i ke sot rrugëve, ti ke policinë rrugëve, drejtorat e bashkisë janë duke kërkuar vota, ti ke, më fal, me ardhin e kryetarit të bëj fushatë, ti ke policinë rrugëve duke kërkuar vota, zotëri. Ta lëm sistemin politik fare, ata që zgjidhen mos vazhdojnë të kërkojnë të zgjidhen. Kjo s'ka sens, kjo është nonsens. Nëse të pëlqen nga mua, dëgjoj se i ke të shkruar aty. Por aty ka plot gjëra, po jo kjo. Që politikanët mos merren me politikë, jo për ato që se rritëm rrogat për ditë. Korrupsionin duan të di. Po, korrupsioni, më fal ja një sekond, korrupsioni. Pse ishte duhet në patjetër? Ishte pranishëm në gjitha dhe nivellet e qeverisë të përfshi prokurimin publik. Kjo është rëndë. Kjo po është rëndë. Pisa tjetër, pse duhet me patjetër të dalin këtu në dhe të mbrojmë të ndërkohë që ne duhet ta denoncojmë? Që është kjo se është majorancë PS-s apo e djathtë apo e majt? Por të majt djathtë ka gjithandej, nuk janë nuk është thonë që sepse ai majt duhet të jeshi korruptuar se s'bën. Jo, mos zotri, ka njerëz majt, kjo është qeveri e korruptuar. Juve keni një problem të madh zotri. Ju nuk po kuptoni që ky njerëz që keni atje në krye po ju ha për së gjalli. Dhe të gjithëve ju për të shpëtuar kokën e vet, do ju fusin në burg një e nga një. Nga Ahmetaj që po i vjen tani, siç e futi Sajmirin, siç i futi të tjerët e incineratorëve, atë Bllakun, siç po fut këtë Bulqizës, siç do t'ju fusi një nga një, sepse po jore për herë të parë nuk funksionon drejtësia. Unë nuk e besoj, unë nuk e besoj për asnjë sekond. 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 Që në një afer, ministri ka bërë sa, në një afer, ka përgjegjësi penale, a ku ngelet përgjegjësia politike ashtu edhe gjithashtu. Ervin, unë nuk e besoj për asnjë sekond që në një afer 430 milionë euro Edi Rama nuk ka gisht. Ky njeri i cili nuk i le këta të pinë kafe me njerëzit. Ky njeri i cili i bën kontroll njëse, ky që ju veni patronazhist për gjithë se me kë jetë demokrata socialist qytetarëve thjesht. Ha meja ty se ky njeri që kërkon të di se me kë rrinë, me kë flenë, me kë hanë, me kë pinë, nuk ka gisht tek vjedhjet që kanë bërë këta. Këta janë gjithë koka turku. Këta janë gjithë, këta gjithë futen në burg, që mos futet në burg ky. Dhe prandaj nuk ndalon incineratori. A janë arrestuar ata? A janë arrestuar ata? Po pse vazhdon incineratori? Po pse do të bën dot i mu këtë? Ti ke qenë deputet, ta ndalojmë spakun. Ti ke qenë deputet, po.